Policia merr në pyetje 8 persona për vrasjen e Aleksandr Ndokës në Lezhë, por ende asnjë i arrestuar, hetohet puna në hipotekë dhe konfliktet e djalit. Kalimi i autostradës nga Elbasani në Tiranë Vizion të jeti pamundur për shkak të rrëshitjes së gurëve nga mali, autoritetet po pastrojnë ende rrugën kombëtare. Ambasadoria franceze në Tiranë deklaron se çështja e mandatit të kryeprokurorit përcaktohet në kushtetut e po ashtu edhe zgjedhja e pasuesit të tij. Opozita akuzon Ramën se ka krijuar një agjenci Big Brother për kontrollin e të dhënave të shqiptarëve, përfshirë edhe sistemet e sigurisë dhe të mbrojtjes. Rritet numri të prekurve nga HIV/AIDS këtë vit, 8 raste të reja çdo muaj, pjesa më e madhe e të infektuarve janë meshkuj. Mjekët bëjnë apel për masa mbrojtëse. Mirdita zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 këtu në ekranin e Vizion Plus. Dëshmit e familjarëve dhe disa personave të tjerë nuk e kanë ndihmuar policinë e Lezhës të hedhë dritë mbi atentatin ndaj Aleksandr Ndokës, vëllait i ish-deputetit socialist Arben Ndoka. Hetuesit po verifikojnë konfliktet e mundshme gjatë punës, si dhe në kohën kur Ndoka ka qenë në hipotek. Nuk përjashtohet ndërkohë as pista e hakmarrjes për shkak të precedentëve penal të djalit të tij. 2 ditë pas vrasjes së Aleksandr Ndokës, vëllait të ish-deputetit socialist Arben Ndoka, policia akoma nuk ka një të dyshuar konkret për krimin, edhe pse 8 persona janë shoqëruar nga policia në komisariatin e Lezhës. 2 pistat kryesore të hetimit janë detyrat që Ndoka ka pasur në administrat, ndërsa tjetra lidhet me konflikte që djemtë e tij kanë pasur në Lezhë. Klajdi e Samuel Ndoka janë përfshirë në disa ngjarje kriminale dhe njihen si persona mjaft problematik dhe që lëviznin të armatosur. Megjithatë nuk përjashtohen as konflikte të vetë viktimës. Grupi që po heton çështjen dyshon se ngjarja mund të ketë lidhje me punën e Ndokës në kohën kur ai ka punuar në hipotek, pasi mjaft prona, kryesisht në Bregdet, janë në procese gjyqësore dhe në konflikt mes pronarësh. Për këtë arsye pritet të hetohen dosjet e këtyre pronave që mbajnë firmën e Aleksandr Ndokës. Blut nuk përjashtojnë as dhe ndonjë konflikt të fundit të 48 vjeçarit. Ndoka nuk ka precedent penal dhe në formularin e dekriminalizimit rezulton i pastër. Ndryshe nga Jati, paraqitet sketa e 2 djemve të tij. Njëri prej tyre, Samueli, aktualisht është i arrestuar për ngjarjen e ndodhur në ditën e zgjedhjeve, ku ai plagosi një aktivist të LSI-s. Në momentin e arrestimit, atij u sekuestrua dhe arma. Një pistë e tretë ka të bëjë me implikimin e mundshëm të vëllait ish-deputetit Arben Ndoka në veprimtari kriminale në Itali. Pikërisht këtë të diel ka reaguar edhe ish-deputeti Ndoka, ku shpreh hidhërimin për vdekjen e vëllait. Punoi me djerz dhe krijoi gjithçka me mund dhe sakrificë. Ky rrugtim u pre shumë shpejt nga ligësitë që mbulohen nga errësira e natës. La pas shumë njerëz që vajtojnë për të, sidomos familja e tij. Aleksandr Ndoka u gjeti ekzekutuar në të gëdhir të së shtunës në automjetin e tij tip Mitsubishi. 48 vjeçari ishte antar i Këshillit Bashkiak të Lezhës, ndërsa mbante edhe detyrën e kreut të inspektoriatit për mbrojtjen e territorit. Kalimi nga Elbasani drejt Tiranës bëhet vetëm nga rruga e vjetër e Qafkrapës. Krahu i autostradës Vizion të jeti bllokuar nga masivi i madh i gurëve që mbuluan asfaltin. Drejtues të autoritetit rrugor tha se në zonë do të bëjnë analiza gjeologjike për të parandaluar probleme të ngjashme në të ardhmen. Këto janë pamjet e rrugës kombëtare Elbasan-Tiranë këtë të diel. Masivi shkëmbor i shkëputur vijon të jetë ende prezent në rrugë duke bërë atë të pakalueshme. Aktualisht për të shkuar në Elbasan rruga është e lirë, por kthimi do të vijojë të bëhet nga rruga e vjetër nga Qafkrapa. Kreu autoritetit rrugor Afrim Qendrë konsideron këtë rrëshqitje një fenomen natyror, mbi të cilin po kryen analiza gjeologjike. Ky është një fenomen natyror. Përmbajtja dhe përbërja e strukturës ku ka ndodhur kjo rrëshqitje është e tillë, po ta vini re që në ndërtimin e rrugës kjo është një segment i cili është bërë me berma i mbrojtur dhe nuk është e parë që ndodhin fenomene të tilla. Pas përfundimit të studimit pritet të vendoset mbi masat që duhet të merren, si dhe kostot për riparimin e dëmit. Po bëjmë gati materialet dhe një plan pune se cila do të jetë zgjidhja, cilat do të jenë masat që duhet merren në këtë segment. Nuk e kemi vetëm në pikën ku ka ndodhur rrëshqitja, kemi në gjithë të gjatësi kemi problematik me rrëshqitjet
për shkak të fenomeneve natyrore që kanë ndodhur në këtë segment. Projekti rrugës Tiranë-Elbasan është vlerësuar nga Ministria e Transporteve dhe ekspertët si i keq studiuar. Kjo rrugë u hap në 2013 para se ajo të mbaronte në mënyrë të pjesshme, por 4 vite më pas ajo vijon të jetë ende e papërfunduar në 13 kilometra nga mulleti deri në hyrje të tunelit. Në maj të këtij viti qeveria miratoi dhe një fond shtesë në masën 30 milion euro, por me sa duket ajo do të kërkojë sërish para shtesë. Nga Korçë, ambasadorja franceze në Tiranë deklaroi se kushtetuta përcaktojnë qartë çështjen e prokurorit të përgjithshëm. Ajo tha se ligji qartëson mbarimin e mandatit të kryeprokurorit aktual e po ashtu dhe zgjedhjen e pasuesit të tij. Zgjidhjen e çështjes së mandatit të prokurorit të përgjithshëm, ambasadorja franceze Kristina Vasak e gjen tek përcaktimet kushtetuese. Nga Korça, diplomatja tha se fati i pasuesit të kryeprokurorit Adriatik Llalla e përcaktojnë autoritetet kompetente shqiptare. Mieux que quiconque, la constitution albanaise. Kushtetuta shqiptare ashtu si çdo kushtetut tjetër përcakton kohëzgjatjen e një mandati. Mandati i prokurorit të përgjithshëm përfundon sipas kushtetutës dhe janë autoritetet kompetente të vendosin për vazhdimsinë. Edhe për pasuesin janë autoritetet kompetente që duhet të vendosin. Procesi i integrimit evropian të Shqipërisë e veçanërisht vendimi për hapjen e negociatave për anëtarësim varet nga ecuria e reformave dhe për këtë duhet pritur analiza e institucioneve të Bashkimit Evropian. Parce que nous attendons plusieurs rapports. Është një vlerësim që duhet të bëhet nga të gjitha shtetet anëtare të BE-s dhe nga të gjitha institucionet e Bashkimit Evropian. Siç themi në Francë, të mos ecim më shpejt se sa muzika. Ne presim shumë raporte, prandaj mos ecni më shpejt se sa muzika. Sigurisht që Shqipëria pret shumë nga Europa, sepse është një dëshirë shumë e madhe e Shqipërisë dhe popullit shqiptar të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian. Shqipëria është kandidate nga viti 2014. Tani ka ardhur momenti të presim vendimin e autoriteteve dhe institucioneve europiane për hapjen e negociatave. Nuk mund ta paragjykojmë vendimin dhe kjo është arsyeja se pse ju them të mos ecim më shpejt se sa muzika. Kjo analizë do të bëhet në reformën e sistemit të drejtësisë në Shqipëri. Zyrtarët të lartë të BE-s janë shprehur se viti 2018 do të jetë përcaktues për çeljen e negociatave të anëtarësimit. Edi Rama, sipas opozitës, kontrollon çdo të dhënë të shqiptarëve përmes Agjencisë Kombëtare të Shoqërisë Informacionit, por do deklaroi sot se me vendim qeverie Rama krijoi një Big Brother me akses edhe në sistemet sekrete të sigurisë dhe ato të mbrojtjes. Partia Demokratike akuzon kryeministrin Edi Rama se përmes një vendimi qeverie vënë në kontroll të gjitha të dhënat elektronike të shqiptarëve. Deputeti Endre Hasa tha se me këtë vendim kryeministri mund të veprojë pa lënë gjurmë në çdo sistem elektronik të vendit, përfshirë sistemet sekrete apo ato të sigurisë. Merr në kontroll të gjithë infrastrukturën dhe stafin teknik në të gjithë vendin. Kontrollon çdo të dhënë, por nuk kontrollohet nga askush. Big Brother i Edi Ramës mund të ndërhyjë pa i dhënë llogari askujt në regjistrin elektronik të pronave, në tatime, në dogana, në gjendjen civile, në regjistrin e gjykatave, në sistemet e sigurisë dhe në ato të mbrojtjes. Por sipas opozitës, me këtë vendim agjencia ka marrë në kontroll edhe pajisjet, sistemet, stafin që përpunon sekretet shtetërore në drejtorinë e sigurimit të informacionit të klasifikuar dhe kudo tjetër. Me ligj duhet që DSIK-ja, përgjegjëse dhe për vettingun, të ketë kontroll mbi njerëzit dhe sistemet me informacione sensitive, përfshirë dhe ato të akshit. Pse duhet Big Brotherit, një agjencie civile, të marrë kontrollin e sistemeve të Ministrisë Mbrojtjes të një vendi antar të NATO-s. Të gjithë mbajnë mend skandalin e kopimit dhe fshirjes së të dhënave në serverat e tatimeve 4 vjet më parë. Veprimi u spulua sepse la gjurmë, por tani Big Brother është vetë dhe tek serveri i tatimeve dhe tek sistemi i gjurmëve. Për PD-n zgjidhja u bë me vendim të Këshillit të Ministrave dhe jo me ligj në parlament, pasi kështu do të jetë më lehtë që shërbimi i mbledhjes së TVSH-s të jepet me koncesion tek njerëzit e afërt të kryeministrit. Partia Socialiste e Vizion akuzon ndaj PD-s dhe kreut të saj Basha për $1 milion që sipas saj janë paguar kompanive lobuese amerikane në mungesë të plot transparence. Mazhoranca pretendon gjithashtu për përfitime të palishme dhe nga koncesioni skanimit të kontenerëve. Janë $1 milion para të pista, të cilat nuk dihet se nga vinë dhe as se kush i pagoi.
E vetmja gjë që dihet është se ato janë të paguara nga parajsat fiskale për të shpëtuar deklarimit dhe se nuk janë pjesë e formularit të deklarimit të Partisë Demokratike në KQZ. Këto nuk janë prova të siguruara prej nesh, por janë dokumente zyrtare të publikuara nga Departamenti Amerikan i Drejtësisë. Nëse Basha e konsideron dhe këtë institucion si të blerë nga Partia Socialiste, të paktën të dalë dhe ta thotë në sytë e gjithë shqiptarëve. Një tjetër skandal për cilin Partia Demokratike vazhdon të heshtë është ai publikuar në rrjetin prestigjioz informativ Bloomberg. Ky rrjet ndërkombëtar publikoi më parë gjatë javës prova të pakundërshtueshme se si gjysma e shumës së fituar nga tenderi i skanimit të kontejnerëve u transferuar menjëherë nga kompania fituese tek xhepat e qeverisë Berisha. Bëhet fjalë për më shumë se $100 milion të transferuar në prag të zgjedhjeve të vitit 2013. Ndryshe nga jugu, veriu i vendit i shpëtoi valës së përmbytjeve, sipas ministrit të energjisë Damian Gjiknuri, kjo erdhi nga mirë menaxhimi kaskadës së Drenit dhe investimet në zonë. Qarku Shkodër i shpëtoi përmbytjeve të javës së shkuar dhe ky fakt për ministrin e energjisë erdhi si pasojë e mirë menaxhimit të kaskadës së Drenit dhe investimeve të kryera. Duke inspektuar hecin e varut të Dejes, ministri Gjiknuri dhe zëvendës kryeministri Asenida Mesi thanë se rezervat hidrike janë përmirësuar dhe pas një thatësire të zgjatur, tashmë po kthehet normaliteti. Gjatë tyre 4 viteve nuk është vetëm çështje fati, por është çështje e mirë menaxhimit të kësaj kaskade që qytetarët e Nënshkodrës kanë shpëtuar nga përmbytjet masive që ata kanë qenë dëshmitar të viteve më parshme. Investimi prej 1.8 milion euro në pikën e kalimit kufitar të Hanit të Hotit pritet të përmirësojë ndjeshën shërbimin, duke lehtësuar procedurat doganore për qytetarët dhe bizneset. Ministri i Financave Arben Ahmeta inspektoi terminalin e ri dhe godinën në këtë pikë kufitare të realizuar me fonde të Bashkimit Evropian. Dhe do të përdoret nga 3 institucione shumë të rëndësishme. Do të përdoret nga Drejtoria e Policisë Kufirit, do të përdoret nga Drejtoria e Përgjithshme e Doganave dhe do të përdoret dhe nga AKU-ja, pra nga Agjencia e Kontrollit Ushqimor. Sigurisht që jo vetëm që përmirëson kushtet e punës, por rrit edhe cilësinë e shërbimit. Pika kufitare e Hanit të Hotit konsiderohet si pikë e kalimit kufitar të kategorisë së parë, bazuar në aktivitetin e përditshëm dhe është e vetmja pikë ndërmjet Shqipërisë dhe Malit të Zi e hapur për transportin e mallrave me natyrë tregtare. Studiet e Dhjetorës përfshin Britaninë e Madhe, kaos në transportin rrugor dhe ato ajror, probleme me qarkullimin nga moti keqe edhe në Gjermani. Çelja e negociatave të antarësimit me Bashkimin Evropian do të sjellë përfitime ekonomike për Shqipërinë. Deputeti i PS Servin Bushati shpjegon se bujësia është ndër sektorët prioritar që do të përfitojë më shumë fonde. Krerët më të lartë të Bashkimit Evropian pak ditë më parë dhanë nga Brukseli mesazhin e qartë se Shqipëria është shumë pranë çeljes së negociatave për antarësim. Përfitimi nga stabiliteti politik, sipas deputetit socialist Servin Bushati, përkthehet në përfitim direkt ekonomik. Është një koncept stabiliteti që e bën shumë të besueshëm tregun shqiptar. Pra, jo vetëm bizneset shqiptare mund të ndihen më komode për të investuar dhe për të rritur atë aktivitetin e tyre në Shqipëri, por dhe bizneset e huaja, duke pasur garancinë e një vendi brenda Bashkimit Evropian, do të investojnë më tepër në Shqipëri. Është njësoj si garancie që jepet të qenit në NATO apo në institucione të tjera ndërkombëtare të cilat garantojnë jo vetëm stabilitetin politik, por dhe stabilitetin ekonomik. Dhe e treta ka të bëjë me fondet që ne mund të kemi akses për të marrë pasi të jemi në ombrellën e Bashkimit Evropian. Sektori që pritet të përfitojë më shumë nga fondet e Bashkimit Evropian është bujqësia, e cila konsiderohet si një ndër motorët e zhvillimit ekonomik të vendit. 40% e gjithë buxhetit Bashkimit Evropian shkon për bujqësinë. Janë fonde të shumta që për një vend të vogël si Shqipëria mund të bëjë një diferencë shumë të madhe, jo vetëm në nivelin e mikroekonomisë të gjithë këtyre bizneseve private apo kooperativave apo dhe fermerëve të caktuar, por bëndesh shumë diferencë dhe në rritjen ekonomike apo në prodhimin e përgjithshëm brutës, sepse vlera që për Europën mund të jenë të ulta në sensin e 200 apo 300 milion euro të investuar në bujqësi, për Shqipërinë bën një diferencë madhe dhe sjell ndryshimin në raport me GDP-n.
Brukseli zyrtar ka bërë të qartë se reformat e ndërmarra nga qeveria e Tiranës janë pozitive, kryesisht ajo në drejtësi dhe lufta kundër krimit dhe korrupsionit. Por çfarë kërkohet është vijueshmëria e tyre në muajt e ardhshëm, në mënyrë që Komisioni Evropian të rekomandojë hapjen e negociatave për antarësim. Në ditën ndërkombëtare të të drejtave të njeriut, Ministri për Europën dhe Punët e Jashtme Ditmir Bushati tha se zbatimi i reformës në drejtësi do të garantojë një shkallë më të lartë të zbatimit të shtetit ligjor, por edhe të mbrojtjes së të drejtave dhe lirive. Historia ka treguar se kudo paqja, stabiliteti dhe prosperiteti ekonomik garantohen realisht vetëm nga demokracia, sundimi i ligjit dhe respektimi i plotit të drejtave të njeriut, shkruan shefi i diplomacisë shqiptare. Ndërsa për kreun e opozitës Lulzim Basha, në ditën ndërkombëtare të drejtave të njeriut duhet të debatoj për përmirësimin e kushteve të jetesës. Në Facebook Basha shkruan se fatkeqësisht 27 vite pas ardhjes së demokracisë shqiptare ende nuk zgjidhen dot lirit. Edi Rama i ka asgjësuar këto të drejta me shitblerjen e votës, me shantazhe dhe me kërcënime, nënvizon Basha në deklaratën e tij. Ministri i Bujqësisë Niko Peleshi e konsideron prioritet sigurinë ushqimore. Në një intervistë për Vizion Plus, Peleshi premton se do të rriten kontrolle duke nisur nga fermat dhe deri tek dyqanet. Për këtë pritet ketë edhe ndryshime ligjore. Siguria ushqimore është një betejë e humbur e qeverisë shqiptare ndër vite për shkak të fondeve të pakta, por edhe të korrupsionit. Aktualisht mungon një kuadër ligjor i cili të kontrollojë të gjithë ciklin nga ferma deri në tavolinën e konsumatorit. Ndaj për Ministrin e Bujqësisë Niko Peleshi, ky fakt do të jetë në vëmendje të punës së tij. Ne po bëjmë tani një ristrukturim të institucioneve tona të varësisë, Drejtorisë Bujqësisë, AKU-s dhe institucioneve tona dhe të institucioneve të tjera. Përmes këtij ristrukturimi ne do t'i japim të drejtën ligjore, të drejtën dhe detyrimin AKU-s të kontrollojë nga ferma në tavolinë. Këtë fjalë mbas e keni dëgjuar dhe më parë, shumë është thënë, pak është bërë, asgjë s'është bërë në fakt, duhet ta them. Për të instaluar një sistem të kontrollit nga ferma në tavolinë. Do bëjmë ndryshimet ligjore përkatëse, do ta bëjmë AKU-n një institucion që kontrollon në gjithë zinxhirin dhe pastaj natyrisht edhe përgjegjës për çdo dështim që do kemi në fund të hallkës. Rritja e sigurisë ushqimore mbi të gjitha është edhe çështje fondesh. Bujqësia ka nevojë për 2 deri në 3 fishin e buxhetit që merr aktualisht, ndonse skemat e mbështetjes financiare janë rritur nga viti në vit. Sërish situata mbetet problematike. Skema e mbështetjes financiare përmes ASHBR-s për vitin që vjen, që meqenëse fjala do të jetë 20 milion euro, është skema më e madhe që ka patur ndonjëherë bujqësia shqiptare. Edhe programi i Bashkimit Evropian, i PART, që së bashku me kontributin e qeverisë shqiptare shkon në 93 milion euro, me shumë gjasa, shpresojmë shumë që të hapet në pranverën e vitit që vjen, është ndarë në pak vite, në 2-3-4 vite të themi, varet nga fuqia absorbuese që ne do të kemi. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, i cili ka për detyrë që të kontrollojë tregjet dhe produktet lidhur me garancinë që ato ofrojnë, ka në përbërjen e tij 285 inspektor, ndërsa subjekt kontrollit ushqimor janë mbi 20.000 biznese në gjithë vendin. Bursa shqiptare e energjisë së shpejti do të jetë realitet. Ministria ka bërë gati ndryshimet ligjore që i hapin rrugë kryerjes së transaksioneve mes kompanive, çka pritet të sjellë dhe ulje çmimesh. Qeveria i ka hapur rrugë krijimit të bursës shqiptare të energjisë, e cila parashikohet të jetë gati vitin e ardhshëm. Disa ndryshime ligjore që po bëhen ligjit për energjinë elektrike do të mundsojnë krijimin e të parës bursë, në cilën do të kryen të gjitha transaksionet e energjisë në mënyrë më të organizuar dhe transparente. Bëhet fjalë për tregtimin me shumicë të energjisë, të gjitha ato procedura që sot kryen të shpërndara nga operatorët tanë për ta bërë më të thjeshtë. Kompania Oshe sot importon, keshin ato raste kur ka teprica, pra e gjithë kjo, edhe si dhe operatorët e tjerë prodhuesit, të cilët sot operojnë në treg tregtarët, të gjitha këto transaksionet do të përmblidhen në bursën shqiptare të energjisë. 2 kompanitë aksionere pritet të jenë operatori i transmetimit shqiptar dhe ai i Kosovës, por cilat do të jenë avantazhet e funksionimit të bursës. Çmimet në Evropë, kur fillua bursa të parat, për shembull bursa evropiane, ishin çmimet mbi 50-60 dhe sot kemi aktualisht për shembull bursën evropiane i EX-in që arrin çmime 30 euro, mesatare të vjeçare 30 dhe jo më shumë se 40 euro. Kemi bursën e Hungarisë, e cila po si e tillë pati dhe rezultate të mëdha në uljen e çmimit të rajonit, sepse të gjitha transaksionet përmblidhen dhe pritet është shumë e thjeshtë si çdo treg, pritet aty ku pritet kërkesa me ofertën në treg. Blerja e energjisë nëpërmjet bursës do të shmangë dhe debatet e përhershme lidhur me çmimin e lartë apo favorizimin e kompanive tregtare.
I vajzë në Shqipëri po përhapet me ritme të frikshme, këtë vit u shënuan 8 raste të reja çdo muaj, ndërsa numri totali të infektuarve është mbi 1000. Mjekët thonë se mjekimet kanë përmirësuar jetesën e shumë pacientëve, por të gjithë duhet bëjnë kujdes nga gjaku infektuar dhe marrëdhëniet e pambrojtura. Kur mendojmë një person të sëmur me HIV/AIDS, menjëherë besojmë se ai është i destinuar të mos krijojë familje, apo më keq është dënuar me vdekje. Por betejë me sëmundjen shpesh përkthehet edhe në sukses. Këtë e pohon ky 40 vjeçar, i cili ka 13 vite që bashkëjeton me HIV-in. Atëherë ai ka qenë 27 vjeç dhe u infektua sepse nuk përdori masa mbrojtëse gjatë marrëdhënieve seksuale. Jam diagnostikuar në vitin 2004 në një test vullnetar. Nga momenti që nuk isha kujdesshëm, e pranova këtë gjë që ndodhi. Stresohesha dhe të më rekosisha para se ndodhte. Mbasi ndodhi. Kështu që duhet ta pranoja edhe të jetoja me atë gjë. Fillimi pak i vështirë, sepse normalisht doja ta pranoja, duke dëgjuar, duke lexuar rreth sëmundjes, e marrë me sportivitet të. Sot ai nuk u ka treguar prindërve të tij për sëmundjen, i vetmi person që e di është bashkëshortja. Prej pak kohësh ata kanë sjellë në jetë një djalë që nuk është i infektuar me HIV. Meraku im kryesor ishte se ky fëmijë që po vinte në jetë si do linte infektuar me HIV ose do ishte negativ. Fatmirësisht është lind një fëmijë negativ, nuk është infektuar me HIV, gjithashtu edhe bashkëshortja. Nga momenti që kjo sëmundje nuk transmetohet as duke i dhënë dorën, as duke përqafuar, as duke ngrënë me një enë përbashkët, as në shtatzani, nuk ka arsye pse të jenë të frikësuar. Olimbi Hoxhaj, që drejton shoqatën e personave që jetojnë me HIV/AIDS, thotë se në 10 muajt e parë të vitit 2017 janë diagnostikuar 81 raste të reja. Në 3 vitet e fundit ne kemi rritje të numrit të rasteve me 123 raste në vitin e kaluar, ndërsa tani deri në fillim të nëntorit, sipas shifrave zyrtare, kemi 81 raste të diagnostikuar. Ajo që ngelet problematik në Shqipëri vazhdon të jetë testimi i ulët. Aktualisht ne kemi më pak se 8% të gjithë popullatës së përgjithshme të testuar. Nga 1090 persona të infektuar, 70% prej tyre janë meshkuj, ndërsa pjesa tjetër femra. Hoxha i shpjegon se janë më të prekur meshkujt për shkak të marrëdhënieve homoseksuale. Dihet që risku i transmetimit në marrëdhëniet homoseksuale është shumë herë më i lartë se në marrëdhëniet heteroseksuale, dhe rritja e numrit të rasteve të orienton drejt kësaj pjese të komunitetit, të meshkujve që kryejnë seks me meshkuj. Problematik vazhdon të ngelet grup mosha e re, sidomos në këtë komunitet të deklaruar janë grup mosha 20-25 vjeç. Mjeku infeksionist në QSUT, Arjan Harxhi, shpjegon se mjekësia ka arritur që nga prindër të infektuar me HIV të lindin fëmijë pa probleme. Prindër të cilët mund të jenë të infektuar falë ndërhyrjeve me preparate dhe ndjekje së kujdesshme, qoftë nga mjeku infeksionist dhe ai obstetër ginekolog, të jetë mundur që risku të jetë minimal ose zero fare. Çdo grua shtatzën duhet të skrinohet, të testohet për praninë ose jo të infeksionit HIV, sepse mjekësia është në gjendje që falë ndërhyrjeve të ndërpresi këtë lloj transmetimi. Sipas Harxhit, kostoja që duhet të përballojë shteti për një të sëmur varion nga 50 deri në 150 euro në muaj. HIV-i është një sëmundje që merret nëpërmjet gjakut apo marrëdhënieve seksuale të pambrojtura. Studitë e borës përfshin Anglinë duke krijuar kaos në transportin rrugor dhe atë ajror, autostradat u bllokuan e po ashtu fluturimet u pezulluan. Monti Kej solli probleme edhe në Gjermani. Moti i keq dhe i pashëndrueshëm ka mbuluar veriun e Europës. Temperaturat e ulta dhe rreshtit të borës që nisën pas ditën e së shtunës. Në Wales ka mbrojtur që trashësia e borës të arrijë 28 cm. Sipas meteorologëve, moti i keq do të pasojë ditët në vijim dhe mund të shkaktojë probleme të mëdha në qarkullim. Edhe jugu i Anglisë është përfshirë nga rreshtet e mëdha të borës, gjë e cila ka sjellë ndërprerjen e udhëtimeve me avion, me trena si dhe udhëtimet në autostrada. Sipas autoriteteve, temperaturat mund të arrijnë nivelet më të ulta nga -10 gradë Celsius në disa pjesë të Skocisë dhe Walesit, deri në -14 gradë. Autoritetet i bëjnë thirrje drejtuesve të automjeteve të rënda të marrin masat e nevojshme me ushqime dhe veshmbathje, por edhe medikamente dhe mjete të tjera në rast të bllokimit të rrugëve, pasi shumë autostrada janë të mbuluara nga bora.
Forcat e policisë lokale ju kërkuan banorëve në Britani të udhëtojnë vetëm nëse është absolutisht e nevojshme. Stuhja e dëbërës së quajtur Carolina ka prekur edhe një pjesë të Gjermanisë Veriore, ku ka pasur probleme me linjat e fluturimeve. Policia merr në pyetje 8 persona për vrasjen e Aleksandrës Ndokës në Lezhë, por ende asnjë i arrestuar, hetohet puna në hipotekë dhe konfliktet e djalit. Kalimi i autostradës nga Elbasani në Tiranë Vizion të jeti pamundur për shkak të rrëshitjes së gurëve nga mali, autoritetet po pastrojnë ende rrugën kombëtare. Ambasadoria franceze në Tiranë deklaron se çështja e mandatit të kryeprokurorit përcaktohet në kushtetutë, po ashtu edhe zgjedhja e pasuesit të tij. Opozita akuzon Ramën se ka krijuar një agjenci Big Brother për kontrollin e të dhënave të shqiptarëve, përfshirë edhe sistemet e sigurisë dhe të mbrojtjes. Rritet numri të prekurve nga HIV/AIDS, këtë vit 8 raste të reja çdo muaj, pjesa më e madhe të infektuarve janë meshkuj, mjekët bëjnë apel për masa mbrojtëse. Zonja dhe zotrinj, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin informativ të orës 15. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajemi këtu, mirupafshim.